longer a hotbed of radicalism and terror. Në këtë momente Gaza nuk është një vend terrori dhe sot jam I kënaqur të them se Kazakistani, Azerbajxhani, Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, Katari, të gjithë të vende kanë kontribuar në më shumë se $7 miliardë. Faleminderit djema. Dhe shumë të tjerë do të kontribuojnë. Sapo ka nisur, është takimi I parë, por çdo dollar I shpenzuar është një investim për stabilitetin dhe një rajon që është kaq I rëndësishëm. Duhem të kemi një lindje të mesme në harmoni. Janë njerëz të zgjuar, ndonjëherë janë shumë energjetik, por janë njerëz të mrekullueshëm. Bota tani po pret për Hamasin dhe kjo do të ndodh. Kemi Libanin me disa probleme me të cilat do të punojmë. Duhet të zgjidhim problemet në Liban. Po është një problem më I vogël nga ajo që është bërë deri më tani. Dhe më e rëndësishme është që të japim fund të programit bërthamor të Iranit. Pra shumë njerëz në Europë që janë sot këtu me ne, dëshirojnë të jenë antar të përhershëm. Kemi patur një përgjigje shumë të mirë nga Europa. Unë vi nga Europa. Shumë njerëz në SBA vinë nga Europa. Kemi marrëdhënie shumë të mira me Europën. Kemi kreun e NATO-s, një njeri fantastik që u bën një punë të mirë, një punë të shkëlqyer. Norvegjia ka rënë dakord të mirëpres një event për bordin e paqes. When I saw this note, I'm excited to announce that Norway, I thought they were going to say that they're giving me the Nobel Prize. Mendova se do më jepnin Nobelin e paqes. This is less exciting. Kjo është më pak emocionuese. Says, I'm excited to announce that Norway, and I'm saying, oh great, I'm getting the Nobel Prize, finally. Finally they got it right. But I don't care. I don't care about Nobel Prize. I care about saving lives. Unë kujdesem vetëm që të shpëtoj jetë njerëzish. Nuk dua që njerëzit të vriten. Edhe pse janë vende shumë larg SBA-s, dua ta përdor mundësinë time për të shpëtuar njerëzit. Siç më tha dhe kryeministri, 25 milion njerëz, të cilët janë shpëtuar nga konflikti Indi-Pakistan. Dhe nuk ka rëndësi çmimi I Nobelit për paqen. Humanitarian assistance is raising $2 billion for the support of Gaza. Additionally, Japan is Japonia është angazhuar për të organizuar një takim për mbledhje fondesh, ku pritet të marrë pjesë edhe Korea e Jugut, Singapori. Mendoj se Kina dhe Rusia do të përfshihen. Pra duhet të kemi të gjithë së bashku. Gjithashtu duhet të them se FIFA do të mbledh miliarda dollar për projektet në Gaza, që kanë të bëjnë sigurisht me futbollin. Pra janë yje të mëdhenj të futbollit. Kam takuar, siç e dini, një nga futbollistët e mëdhenj. Pra, yjet e futbollit do të jenë atje, dhe njerëzit e Gazës I njohin ata. We'll soon be detailing the announcement, and if I can do, I'll get over there with you. I want to do japim detaje për
për këtë. Dua ta falenderoj Gianni Infantinon dhe FIFA-n për punën e bërë. Ata më dhanë çmimin e paqes pak kohë më parë. Faleminderit Johnny. Është një njeri shumë i zgjuar. Vendet që përfaqësojnë që janë këtu, që kontribuojnë jo vetëm me para, kanë premtuar personel për të ruajtur paqen, armëpushimin. Indonezia, faleminderit. Thank you very much. Look at that man. Look how tough he is. You think it's easy dealing with him? Look at that face. You are a tough cookie. And we say it lovingly too. We need strength. You say, see, he doesn't mind. He's tough and he's smart. And smart is more important. Morocco, thank you very much. Faleminderit Marokut për punën e bërë. Shqipëria, Kosova, Kazakistani, të gjitha kanë premtuar për trupa për të stabilizuar Gazën. Duke ofruar trajnime për forcat e policisë palestineze. Pra mendoni, kemi paqe në lindjen e mesme. Më parë nuk imagjinohej. Të gjithë kemi një vizion për të dhënë fund ekstremizmit dhe terrorit. Edhe ata që kanë predikuar terrorizmin dhe ekstremizmin, edhe ata janë të lodhur dhe duan paqe. Tani është koha që Irani të bashkohet me ne në një rrugë që do të përfundoj atë që Irani nuk mund të vazhdoj të kërcënoj stabilitetin e të gjithë rajonit. Duhet të bëjmë një marrëveshje, nëse kjo nuk ndodh. Nëse nuk ndodh. Gjëra të këqija do të ndodhin. Me angazhimin e bërë sot, Bordi Paqes ka dëshmuar se nuk është thjesht një grup vendesh, por ai zbaton zgjidhje. Ne kemi arritur të dalim me zgjidhje, më pak fjalë, më shumë veprim, sepse mund të flasim shumë për paqen, por nuk bëjmë shumë. Pra vendet sovrane do të marrin përgjegjësi. Një e ardhme më mirë mund të ndërtohet duke nisur nga kjo dhomë këtu. SBA do të jap një kontribut për 10 miliard dollarësh për bordin e paqes. Kemi patur mbështetje të madhe për këtë numër, dhe është një numër i vogël krahasuar me kostot e luftës. Duket shumë, por është një numër i vogël. Pra, jemi të angazhuar për 10 miliard dollar për t'i dhënë fund dekadave të luftës dhe të shikojmë një botë ku konfliktet mund të zgjidhen. Pra, këto 8 luftra që ne i zgjidhem dukeshin të pamundura për të dhënë fund. Pra, problemet të tjera mund të zgjidhen. Mendoj se është një rrugë mrekullueshme, është një ditë e rëndësishme. Edhe koha gjithashtu këtu në Washington është e mirë. Plagët e lashta mund të shërohen. Plagë që kanë zgjatur prej shekujsh, dhe planeti jonë do jetë më i paqët, më i sigurt. Do të punojmë me OKB-n shumë ngushtë. Mendoj se OKB ka një potencial të jashtëzakonshëm. Nuk e ka arritur atë potencial.
Për 8 luftra që zgjidhem asnjëherë s'kam biseduar me ta. Një ditë nuk do jem këtu. OKB do të jetë më e fortë dhe bordi i paqes do të jetë përballë dhe do të punoj, do të forcoj më shumë OKB-n. Nëse ata do kenë nevojë, ne do t'i mbështesim ata. Do sigurohemi që OKB të jetë funksionale. OKB ka një potencial të jashtëzakonshëm. Pra, ka njerëz që thonë se nuk ka rëndësi, nuk na intereson OKB, por jo, duhet ju falenderoj të gjithëve që i jeni këtu në bordin e paqes, jeni drejtues të mëdhenj, jeni lider të fortë. Të gjithë që shikoj këtu dhe kam njohur, kanë respektin tim, jeni miqtë e mi dhe do t'ju ndihmojnë nëse bordi i paqes do të funksionojnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Në këtë moment duhet të ftoj J.D. Vance për 2-3 fjalë.